Vazhdo, bëj çfarë të duash. E morë, e? E morë. Po, gara, vazhdo akoma. Kur kështu që do kalojmë bukur bashkërisht gjithë bashkë. Menenis. Kemi bërë një mëkat shumë të madh. Do bëni një punë, do bëni një perspektivë si punë. Kolosale me të. Një si puna ime i riu me perspektivë. Po. Dhe ti me energjinë e dur që ke, të një 18 vjeçari, mendoj që ti mund të shkosh shumë lart me atë. Po gjete këtë 18 ndër. 18 tash. Nuk e di tani se u emocionova pak. Ç'a bëhet kur çajt blumi? Ja. E mbyllim prap. Tani të lutem na thuaj që do vishme ne dhe të ikim në shtëpi. Do të ndonish nisur për të gjokat. Jo. Ja me vërtet jo. Jo. Edhe në pranisë shtypëm. Jo, në rrugë. Jo, në rrugë të drejtë, domethënë. Unë për pak do kthesha. Po, unë nuk e di, u habita fare, nuk e di, domethënë. Nuk e di ku e pata mendjen. Na fani. Shumë gabim. E prisa të thyesh. Po kupton Arelina? Okej. Ai kupton domethënë. Kuptove. Sepse ai ishte një aktivitet dhe nga shumë fëmi, unë kam arritur deri këtu. Dhe kjo është një arritje shumë e madhe për mua. Më kujtoj Denisin, e du të në këtu. Po, edhe si shtrive më përë. Edhe i shkafe që. Fix. Edhe në tip që. O. Qik bla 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 dhe më në lezeqëm. E kapi Denis tjetër për si vjetë. Jam shumë i lumtur. Arelina ka respekt për veten dhe flet më shumë për veten. Po. Ose ne jemi ne me vërtet jemi ty vetë. Okej. Kjo ishte e bukur, po jo më ndërsa unë jam modeste fare te mua. E kupton? E çave. Përshëndetje gjithve. Un jam Dojna Mema. Për të tjera video nga The Voice Kids klikoni ku ishte? Ktu. Dhe mos harroni të regjistroheni në kanalin tonë.